Ka nisur nga dje konkursi për tekstet shkollore digjitale të vitit arsimor 2015-2016. Pajisja me tekstet shkollore digjitale do të jetë për të gjithë nxënësit e klasave të dhjeta dhe do të zbatohet në institucionet arsimore që janë të pajisura me laboratorë me tableta për integrimin e platformës e-learning. Udhëzimi për nisjen e procesit të digitalizimit të teksteve shkollore është firmosur dje nga Ministri i Arsimit Lindita Nikolla. Procesi i dorëzimit të projekteve konkurruese është hapur dje dhe pritet të mbyllet në datën 2 korrik, ndërsa fituesit sipas ministrisë do të shpallen më 12 korrik. Tekstet shkollore digjitale janë një propozim i Ministrisë së Arsimit dhe vetë kryeministrit Rama, të cilët e kanë shpallur këtë nismë në kuadër të projektit e-learning dhe aplikimit të teknologjisë në të gjitha institucionet arsimore.